Flasim për këtë, kam në lidhje të drejt për drejt gazetaren Nicole Berishaj. Zoti Berishaj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ishin surprizuese rezultatet e censit sa i përket gjuhës, apo pritej që gjua, ata që përdorin gjuhën serbe të jenë më shumë se ata që e konsiderojnë gjuhën malazeze si gjuhë antare? Po, në fakt, edhe ju. Edhe nuk janë një surpriz madje për mua as pak, pasi se gjuha malazijese zyrtarisht hyn në dokumentet shtetërore të malit të zi, vetëm me vitin 2006, kur bëhet regjistrim, kur bëhet pavarësimi malit të zi. Dhe deri atëherë, pra në ish Jugoslavi, gjuha malazijese me atë emërtim nuk ekzistonte. Ekzistonte gjuha serbo-kroate, mirë po pas pavarësimit të Kroacisë, Bosnjës, Malit Zi, kjo gjuhë e cila si pas lingviste, shkencëtarëve të gjuhës, thonë se është një gjuhë, por me katër emra, pra gjuha serbe, kroate, malazijase, bosniake, praktikisht këto emërtime u futën në strukturën e dokumenteve shtetërore. Në qoftë se vetëm ja hedhim një sy asaj se si është folur përpara, do të thënë vitin deri në vitin 91 ishte gjuha serbo-kroate, pastaj me turbulencat që u bën dhe luftën që u bën në ish Jugoslavi, kaloi u bën gjuhë serbe. Të mos harrojmë se Mali i Zi në fillim ishte edhe përkras shumë i madh i nuk thojza ujtjes së pavarësisë, gjithsesi të integritetit territorial të Jugoslavisë, dhe se identiteti dual sa i përket malazijesve ishte në fuqi shumë të madhe deri në vitin 2006. Në vitin 2006 praktikisht gjuha malazijese u fut në përdorim, kështu që në qoftë se vetëm e marrim si krahasim këtë dualitet në identitetin e malazijesve, në vitin 28, sërb në Malë të Zi ishin masën 90%, pra që deklaroheshin si sërb, pastaj diku në 81 ishin deklarohen si 65%, me 2003 ishin bjen zvoglohet. Kështu që Mali i Zi me këto përcaktime të veta shtetërore, gjuhësore, nacionale, praktikisht putet shumë vonë. Sot kemi si përcaktim, si deklarim të popullit, kemi se Malazia sot në përgjithësi janë 21 presje 1%, ndërsa serbë që deklarohen janë 32 presje 9%. Kë identitet dual të Malazia si të shtaq i shpërfaqur, sa që në të njëjtën familje ekziston mundësia që njënin vllata kemi që prezentohet si serb, tjetrin si malazijas. Kështu edhe me tutje ka shku gjuha, se gjuha malazijase praktikisht i ka mbet një korpus si që lufton për sovranitetin e Malit të Zi, ndërsa gjuha serbe ka mbetur në korpusin pro-ruse, pro-serb, mirë po një pjesë e numrit të madh të tyre deklaruhen se flasin edhe të malazezve, nacionalisht të deklaruar se flasin gjuhën serbe. E kuptoj, zoti Berishaj. Luja e
Urdoni. Jo, para se të fillon të registrimi i censit, ne kemi par raportime në media të ndryshme të Malit të Zi për një përpjekje dhe influencë të madhe nga segmentet të caktuara të Serbis, sa i përket ndryshimit apo sa i përket nxitjes së qytetarëve, joshjes së tyre për të deklaruar serb apo që flasin gjuhën serbe. Pra, duket se ka pasur sukses, mendon? Când ndikim ka qenë shumë i madh, jo vetëm sot, jo vetëm në këto zgjedhje, në këtë census, regjistrim të popullsisë, por kënd ndikim është i vazhdueshëm. Kënd ndikim është i vazhdueshëm, veçanërisht qysh vitit 1918 kur Mali Zi e hub shtetësinë e vet dhe praktikisht okupohet nga Serbia dhe nga forcat pro-serbe, ky ndikim mundohet në çdo mënyrë që të bihet dhe të thuhet se Mali Zi praktikisht nuk ekziston, ombi Malazijas nuk ekziston, se është pjell e komunizmit e kështu më radhë. Madje, përvetësimi i kulturës, i kishës Malazijase, i emrave më të shquar të letërsisë, të kishës, të kulturës malazijase që nga një goshi, janë praktikisht lojë e Serbisë dhe të autoriteteve pro-serbe dhe të faktorve pro-serbe që janë në Maltezi. Në fakt, si pas mendimit tim, ai angazhim i tepruar i Serbisë edhe i qarqeve pro-serbe, pro-ruse në Maltezi, më duke disi i dështuar se në vitin 2023, kur u bë, pra para një viti, kur u bë regjistrimi popullsis, ishte një druhi e madhe se numri i serbe do të jetë shumë më i madhe dhe se Mali Zi në atë mënyrë do të humbë atë karakterin qytetar të quajmë ashtu të ti. E në anën tjetër do të mbisundoj elementi serbi i cili në çdo mënyrë, edhe me propagandë, por edhe me mjete materiale, u munduën në të gjitha mënyrët që të paraqitet më i suksesshëm. Tu praktikisht në kam mbetur vetëm gjuha që kam mbizotrua gjuha serbe, me 23% në krahasim me gjuhën malazijase që e flasin 36%. Mirë po, thash edhe një herë, dualizmi i identitetit malazijas këtu është përfaqësuar më së shumti, në fund fundit, edhe ne që jemi një gjeneratë pak më e vjetër që kemi përjetuar Jugosllavinë, edhe për ne sot, për shembull, kur flitet për gjuhën malazijase, disi na tingëllon ende si gjuhë inekzistente, si gjuhë politike. E në fakt, kjo është një prej katër variacioneve të gjuhës së njëjtë, serbe, kroate, bosniake dhe malazijase. Edhe pyetje kam, po, tani duket se ka një tentativ, ka një përpjekje që për ta shëndëruar gjuhën serbe në gjuhë zyrtare në Malë të Zi. Çfarë do të thotë kjo për Malin e Zi nëse arrin këtë sukses dhe sa mendon se do të arrin këtë sukses për ta bërë gjuhën serbe gjuhë zyrtare në Malë të Zi? Definimi i gjuhëve në Malë të Zi janë kështu. Është gjuhë zyrtare, është emërtimi i gjuhës malazijase, si pas shtetit të Malit të Zi, ndërsa gjuhë në përdorim zyrtar janë edhe gjuha serbe, kroate, bosniake dhe shqiptare. Praktikisht, gjuhë jashtë të korpusit gjuhësor të një gjuhë me katër emra, është vetëm gjuha shqipe që është në përdorim zyrtar. Gjuha serbe po mundohet gjithsesi që të shfaqet si që të deklarohet ose që të kaloj statusin e vet në gjuhë zyrtare. Mirë po, për një gjë të tillë është një pengesë shumë e madhe kushtetute e Malit të Zi. Kushtetute e Malit të Zi
definon qartë azi se Malizi është shtet qytetar. Pra, sovraniteti i, është i qytetarit e jo i kombeve. E dyta, pavarësisht nga shumica e, ose populli më i numër që janë malaziasit me 21%, praktikisht nuk është i definuar shteti si shtet nacional Malazias, por si shteti të gjithë qytetarëve. Shtet multietnik. Me një nen të ti, mostulodhi me numrat e neneve, definohet se për ndryshimin e statusit të shtetit, dhe më thonë prej qytetar në shtet, në shtet nacional, prej shtetit laik në shtet fetar, edhe kjo është një tendencë shumë e madhe. Prej gjithashtu edhe gjuha përfshihet këtu, pushtetuta e malit të zjedit finon se kjo mund të bëhet vetëm me ndryshimin e kushtetutës, jo me plotësimin e kushtetutës si që po dëshirojnë këta, por me ndryshimin e kushtetutës. E për ndryshimin e kushtetutës duhet të kenë 2/3 e popullsisë, gjithësisht 2/3 në një referendum, që se paraqitet, gjithësisht 2/3 e parlamentit të malit të zi të pajtohen për ndryshimet. Kështu që në fakt, jo 2/3, por në parlamentin e malit të zi është i shumicë një numër që kalon shumë pak atë shumicën e thjesht 51%, madje edhe struktura udhëhecëse e malit të zi sot, në qofë merret në aspektin ideologjik, praktikisht janë si përinat në thes, pra ideologji edhe qëtnike, edhe pro-evropiane, edhe pro-ruse, të gjithë janë bashkua vetëm për të arzua pushtetin e Milo Gjukanovicit me strukturën e vetë. Pra, unë nuk pres të do të ketë sukses, me gjithë se është pak e vështirë dhe të përcillën edhe emisionet sa agresiv janë përfalsuesit pro-serb dhe pro-rus në emisione ku dëshirojnë në çdo mënyrë që të imponojnë një mendësi të tillë. Madje me ndryshimin e të folmes të tyre, të deklarimeve të tyre, atë tashmë si pas deklarimeve me gjithë se nuk e pranojnë në shpirt, në zemër, nuk e pranojnë asë shtetin, asë kombin Malazias, ata tani deklarohen që jo, nuk kemi gjithë kundër shtetit dhe kombit Malazias, por që gjuha serbe që janë deklaruar për të 43% që të putën si gjuhë zyrtare. Kushtetutat të nuk e lejon me gjithë se një tentativ tjetër, por edhe ai ligji mbi shtetësin, të është interesant vetëm një numër këtu, prej numri të plot të banorve të malit të zi, prej 633.000 banorve, vetëm 565.000 të shtetasve që janë paracit në këtë regjistrim e kanë shtetsin e malit të zi. Malizi nuk e pranon dy shtetsi. E kuptoj. Vetëm në sot, në qovë se ajo shtetsia e përparshme është fitua para 2006. Dhe këtu është një tentativ tjetër e elementit pro-serb dhe pro-rus që të imponohet ligji i ri mbi shtetësin malaziese, ku do të futeshin para së gjithash malaziesit me shtetësi serbe që jetuin në Serbi, të cilët do të përfitonin shtetësin e dytë, shtetësin malaziese, dhe në këtë mënyrë do të ndryshohej komplet struktura edhe nacionale, edhe fetare,
edhe gjuksore e malit të zi. E kuptaj. Dhe këtu do t'i vihin themeli për një shtet nacional dhe fetar, pavarësisht se i deklarun si shtet qytetar. Falenderoj shumë, zoti Berisha, që ishit sot me ne, ditë të mbarë. Faleminderit juve.